Ish kryeministri Sali Berisha ka sulmuar sërish antarin e kasit Ilir Usmalin, që sipas tij legjitimoi votimin në burgun e Rogozhinës ku kandidati i Partisë Socialiste përmbysi rezultatin në garën për bashkinë. Qena e votimit në burgun e Rogozhinës është ngritur pa asnjë vendim, pa asnjë akt, pa asnjë procedurë. Është ngritur në një burg që kishte vetëm 2 vjet dhe u sollën, u mbush me urgjencë nga kriminali elektoral Hulusi Manja, vetëm e vetëm për të ndihmuar me vota kallp kandidatin e Partisë Socialiste. Lidhur me kërcënime dhe ofendime drejtuar gazetarëve dhe deputetëve pas mbledhjes së kryesisë së PD-s, Berisha tha se pas kësaj fshihet Rama dhe bandat e tij kriminale. Dënoj me forcën më të madhe gangsterët që kanë kërcënuar gazetarë, të cilët kanë ndjekur gjithë natën një takim ku ka patur deputet dhe jo deputet, dhe në vend se të falënderohen për sakrificën e tyre, gazetarët janë përballur me sharje, me kërcënime rrugëçësh. Berisha paralajmëroi protesta dhe se do të kërkojë hetim parlamentar për manipulimin zgjedhor.